Kandidatja për postin e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Kaja Kallas, është zotuar për forcimin e sigurisë dhe zgjerimin e bllokut Europian. Deklaratat Kallas i bëri në seancën dëgjimore në Komisionin për Politikë të Jashtme të Parlamentit Evropian, i cili duhet të konfirmoi ish-kryeministren e Estonisë për pozicionin e nominuar. Zgjerimi i BE sforcon vetë blokun, por edhe vendet që synojnë antarësimin. Forca tërheqëse e Bashkimit Evropian frymëzon shtetet nga Ballkani Perëndimor e deri tek Europa Lindore për një reformë dhe një angazhim drejt integrimit. Së bashku me komisioneren për zgjerim do të punojmë me vullnet që ta bëjmë zgjerimin realitet. Problemet e sotme me fqinjet tanë do të jenë edhe problemet tona nesër. Kallas tha gjithashtu se siguria e Bashkimit Evropian lidhet ngushtë me NATO-n, ndërsa theksoi angazhimin e saj për të vazhduar bashkëpunimin transatlantik. Sfida kryesore për Bashkimin Evropian dhe aleatët lidhet me qasjen e Rusisë, Kinës, Iranit dhe Koresë së Veriut, vende të cilat janë duke sfiduar rendin botëror. Nëse merr konfirmimin e komisionit, Kallas do të nisë detyrën si krye diplomate e Bashkimit Evropian në vend të Joseph Borrell në dhjetor për 5 vite të ardhshme. Përveç Kosovës, të gjitha vendet e rajonit tonë, së bashku me Ukrainën, Moldavinë, Gjeorgjinë dhe Turqinë, janë kandidate për antarësim në Bashkimin Evropian.